E dhimbshme, ranga kati 6 i pallatit ndëron jetë fëmia 2 vjeçar në Shkodër. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mes ditën e sotme në qytetin Verior ku një fëmijë 2 vjeç ka rënë aksidentalisht nga kati 6 i një pallati pranë urës Dervish Beg në Shkodër. Mësohet se fëmia është transportuar menjëherë në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Fatkeqësisht, fëmia nuk i ka mbijetuar plagëve të marra nga rënja dhe ka ndëruar jetë.